Bayerni nuk pritej shumë se do të kishte atë rezultat edhe në ndeshjen e dytë përballë Paris Saint-Germain, por me sa duket deri tani të paktën është i pamposhtun, si do të jetë sot përballë Manchesterit. Bayerni ka një seri shumë pozitive në Champions League. Sot përballet me u thon në një transfer të vështirë në Etihad Stadium në Britaninë e Madhe. Natyrisht shkon dhe viziton Guardiolën që e stërviti dhe e trajnoi disa vjet Bayernin. Madje unë atëherë kam qenë tifoz i shmendur me Bayernin dhe më hoqja të dëshirën Guardiola sepse donte, si thua, e transformoi Bayernin gjenetikisht, nga një futboll me vertikalizime, me gjuajtje, me korne, me bërja të tiki-takën e famshme që njihet Pra, Guardiola. sot ti në këtë ndeshje je kundër Patjetër, Guardiolës. patjetër. Unë jam gjithmonë, Jo, dëgjoj. kundër Manchesterit, Unë kundër jam tifoz i boshtit franco-gjerman, edhe do të thënë, mirë po është një përballje e vështirë, patjetër. Është quajtur një finale e parakoshme. Aq finale e madhe është saqë dhe e përditshmja franceze L'Équipe, që është jo vetëm gazeta e vetme sportive në Francë, po është për mua dhe jo vetëm për mua, po për gjithë ne, regjia e nxjerr, Le Combat des Chefs, do me thënë dueli i shefave. Është një përballje mes Guardiolës dhe Tuhelit, pra dhe e përditshmja franceze e ka hapur me këtë përballje. Është Mirë, një... Ervin, vetëm për qëndruar pak. Po, Përballja e shefave, lë... sepse ne përgjithsisht kur zbresin ekipet ne shohim kush luan. Po. Luan Haaland, luan emrat e mëdhenj. Ka që rëndësishmë është trajneri? Që quhet Trajneri, përballja e dëgjoj, shefave? trajneri është 80% e skuadrës. Trajneri është 80% e skuadrës. Dhe përballë kemi një trajner si Guardiola që thash, aty presin, do kanë harxhuar aq shumë të Manchester City, miliarda, sa që nuk po i vjen. Ndërkohë ky Tuchel ishte me Paris Saint-Germainin. Është i vetmi trajner që e çoi Paris Saint-Germainin në finale të Champions League-s. E shkarkuan në ka qenë periudhë krishtlindjes. Ai mori Chelsea-n. Chelsea ishte shumë dobët. Jo vetëm që e kualifikoi për Champions League, po atë vit mori edhe Champions League-ën. Pra është vërtet këta nuk gabojnë kur. Përballja e shefave. Këto nuk gabojnë kur te titujt e këto gazetat. Sigurisht se janë. Dhe është dueli i shefave. Por në fush, dueli i kujt Në është fush sot? do të jetë, dëgjoj, De Ligt, 23 vjeçari holandez që tashmë luan me Bayernin, tha, dëgjova kur tha si me Batut, kur ne përballuam Messin dhe Mbappé-n, Dhe besoj se do përballojmë edhe Haalandin. Haalandin që është vërtet një makinari golash dhe të vjen keq për shkakun që nuk ka një kombëtare të nivelit të lartë si Franca, Gjermania apo Anglia, po ka Norvegjin, por në Angli po bën mrekullin, biles, do më dhe është rotë më rotë me Karim Benzeman përsa i përket shënimit golave. Përballje shumë e fort, 10 përballje se cila ka nga 5 fitore, 5 fitore për Manchester City, 5 fitore për Bayernin, Bayerni. kështu që Në fund fitojnë gjermanët. Champions si prandaj është magjik. Është magjik sepse Ka përballje të tilla, ka ka përballje të tjera. surprize. Domethënë, un kam përshtypjen që sot e gjithë bota do t'i ketë syt në Etihad Stadium.